Kërë youtubera, kërë një gamera, mirë sërët në GameCast TV. Unë jo me të se jo më shtu me Shukin, me Gafin, edhe me Endriti, një atë lujë Survivor. Edhe nuk po shkja që ajo që me ndovë une. Këtu ka një nga shqo. A që kjo bët? Ja. Së është ta? Ja, gjeni një vend mu paketov dika tash. A ti që pa dalin, ka dalin se dalin tash një ka mos dalin. Po, po, po. U, sa kesh që se bleva minigonin. Aeroporti vjetër ke bët. Maj një këto. Te i kao do enemy, sej. Vesh ka dole më sëmbut një maleni edhe qip t'i den në i. Shkun. A, me që dhe i sa ki në neve në dhe sa në ki. A, dhe që. Që është ka në tuar. O, zola boj. Lej. Bo, më si argjit plumat e zolës se duhem për helikoptera. Kjo më këto zolës, këto jenë t'ka loshit. Qeq. U krej. As një se vrova, ku shë një vro krejt. Unë. Dhe. A dole mërbo, sbriva. Sbriva me vro një mërbur. Marrë për 5 nishin, që për nëni? Prepare for the next way. Po e ki marrë që to, bat? E kom bleh, ola, ma qëtrajt e kom bleh, qërë? Sko mune që to. O, atë që ashtë i fort. A që shë gjumë kluba, pu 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 pu. E që ajo amiri, han. O, qërë që visë qërë, visë qërë kur të ndalë. Po shë kjo magnumi, a, hatë dhe po të bëjsh është nishë të. Aj që oki muhe, bonëm shush ni. A edhe ka po dalin, a që ju a nej, Kejt të në onë, që që që. Hajt, unë e pozitën të të të... Shuki, mësu shtiro fort, ej. Rras, po dhe mësu shko. Ardole, ju po do një me marrë kill sa e ku të navrojnë? Ska shansa muve. Qyta ku të tek, ska shansa muve të tek. Shangali, nice to meet you. Ka jërë mërë vlog ta? Delt, delt, për mas. Që ku, këtë e pëtëritorës? Që e cëtëri? Por u pëtës! I ashtë ta mamurët edhe qëto. Prejt një mërën lendin na i tja fus. Kuku. Për mas, kuku. Full lej. Pa lajmërun po vikta. Pa lajmërun i mërë bura i ki një zile në aty gling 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 gling. Ade jaus. Ta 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 tira. Ade jaus. A o të e kap në një, a jo. Kukru, kukru, kukru. Një e këmë vro. Una, tërë. Ku. As njëm. E, me qka pëlluftoni mërë për ju? Asha pëdore zve? Me për 5 nish braj se t'kallzova. Merë në për top shka të qesh. Po i kje dhe një inventori? Kje dhe një inventori, po pëse mos mi marrë pa pare për shukin. Nese, ato i pa pare jam vështë të shkuen, adin tani dush mi bje pet. Ska dert, pe. Bërmetin ska dert. Kaja. Mune e mbude. Kaja. Knena! Po të shushlironi djema, ta shta vjene dhe helikopteri, se të tresh jena. Ata... Ta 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 tira! Ata ata... Mo shushlironi se kjo veç valja e tret, pat. U o dheqi! O, zola, men! U o dheqi, mire ki. Koka një kjerë koka mdovet, ha? E ke me zullë, po. Dyvet i vrova. Qune e kom, e kom afer, e kom afer. Futja zullë, futja zullush. E kom afer, mos e abgjit zullën. E, dhem Ruman, Ruman e një pancirë dhe njët. Pa që kini ju? A petënëm. Bërë në drit, pa. E në drit. Bërë pas një shqipat, pas shaloj, bërë pas një shqipët i hanë. E kurin ajo, kur e merë njeri rrugës, burë. O, jo, jo, e kom plie, kështu. Së mush me marë toj, Ruman e panc. Eko është bë pëstishe e lune e mura. Shkuna. Ruma një pancirina, do me të arru me zhileta, me qka? Me bitës. Që një komuni unë shepën e kontinjerë. Qëtash, qëtash. Qëtash e të fort. Qëtash e të fort, të kotër shi. Të kotë, enemies. Kini një kontinjerë, më shefëni, që qëtu? Kontinjerë asë më potrokin. Që që? O, o, o. Qëar vend i qëtu e? Hare tash kush, del dhe del. Ta ta se tira vetëm boja. E! E, helikopteri, helikopteri! Eka, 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 haqë se eka! Bravo, 0-2! Nero është kuqen, po s'ka det! Ja, Svangali! O, mbromni, mbromni! Qe, qe, ti koka, Svangali koka, të i një mu! Ta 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 tira! Se, stiki, stiki, riki, kiki, riki! Kiki, riki, tiki, stiki! Vy njët, vy njët! Pas ka me?
Vej fort, hajde u krym do vërë. Do thënë që se desi tash vejvin tjetër prapë një gjallë na? Po. Bac e kom gjetë që... Ma e kontinjeri, super kokja aty. Po te që aty në kontinjer shumë vendi. A, që është i mirë vendi, veç me stik i burë. Po së mbetën ma shumë. E tash tash e sheni e ndriti që ka me bo. Veç kësheni. Qa? Eee, vajt. Vajt, jo ma shumë. A, drejt. Bravo, e, që i shmirë shtu në kontinjer, a veç ta marrë një... O, lema me panci. Merë, merë. Po kom unë e fulli, s'pom duhet. Edhe një body armor. Qëtu qëtu në kontinjer, ej. Kontinjera ku ka që aty një. Hadhe me mu dikush ko vend qëtu ej. Tash po bëhet rizik qëtu. Puku. Vjer, anena kanë shkue. Anej. Full anej ka. Po dhe këtena vin. Put your hands up, po babo, put your hands up. Pi presin këtu. Oh, që shumë. Tuki, shumë jetu ndajt qëtë bërbur. Ha? Mosu qëllë qatë shumë bërbur. Mosu qëllë që tashu rizik prej jara 20 ilë shonë bërë. Një dishtë në të vinë. Që aty të ti për rritash. A për të rritë. Rritë që të tingi me që si bombe. Hadë një, hadë një. Uff, rash. Që ku merë dhe ne, e mora. Rash, unë, rash. Ega. Neka. Ku e u bombë frit. Falni, falni, falni. Unë e falë. Biri e ti bagi. Jo, marë që si. Svangali jo mirë aty. Svangali për do... E di që o svangali mirë. Pse ju së të boni që si gjeste. Me bomba. Me petarda treqë. Normal. Që shto duhet. A ti që na? A dhe mere qëto. Mere që dorë dhej. Keri po ju vjek tena. Bravo e. A se qova në avon. A kva mo kjeri? Po dhe një po kje. Opa. Shre po mre? Gafi nuk ik. Shuki që pa me ndo për pozitin time? Ku je ta sho? Që kjo pozitin e nështë të brau. Brau. Tash se dhe qa. Uff, pesik. Brau e. Tak, tak, tak. Kaj e gafi be. Gafi. Shuki, më su qelë shumë burë. Ta krym qëto. U krybat s'ki. Esë një këtu më kontinjer me mu. Po i batë kontinjer jo ta? Po mre, dy vetin zënë. Ko ve për azilanta. Invertori, snacks. Veta, hollë so. Qëhune, qëhune, që ku jo mi pune, që ku jo mi pune. Kanë me na qoha qëtu ta. Ej, mi pun ti. O, ati e. S'po mujna këtu me gjyë, pra atë. Bra, bra. Hajde, që ka njëna unë e këtina. I kina qa. E dritë zamër, a e mirë. Shumë mirë. Petarda, që të gjithë të treshe. O, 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 o. Në kam nejtë shumë. O, po mëre. Nuk është të mirë. E kini vetën. E shumë bombën pa hiri. Ku. Kom cover, përës përës. E vrova vetën e. Po dhe, a të duroni. Durojna, durojna. Mos bëj gore. Për pak. Hajde, duroni. S'kom hëpër une. Shdo të sekund muna me tek. Po, më shrefu më rëbur, më shrefu tim. Kushko, gafi ati energji. Po. Hajde, ka dole, veç priti një me ardhë. Mos del bre gafi. E mari bre, e mura energjin mu, mush. E mirë, mos del një. Më shrefu një. Në dritë ki deka, jo. Adhe në dritë ki qopo. Më qfar dekmin. Ka dole, se s'ka mu më duket. Me bu me dek edhe njoni i lajtë më dur. Jo mëra këtu mush me dek sa ardush. Vish mës me dek krejt ekipa për njërën. Po. Hajde. Pa një ide unë po thëm ka dole tash. I kini dy kjere. A, se i kjaj me zob. Bravo, ka dole vish. Qa të bo kjo? Kape. Bravo, Endrit. A po gjunë t'i alla i dhe shtu net? Ju më shvartë. Për një me a? Full energjim, full pancer. A s'gjujti kërkush a? Jo, jo, nartë s'pi gjunë kërkush në do këta ti. Hate edhe dy vetë kini, hekini. O, a, ku mbyt këtë mapën e bëtë.
Unë qëta se kom lujt, mdo këtë njera e pëta lujt. Po pa të mupe dhe ato, ajo tjetër është ma e mira, ja. A u kryen? Me aeroplanë është një. Ue, gafi, be! Ue, u gafi! Meni, shka gjeni. Meni, më papare këti kini. A mu i marrë të tija të vendrit? Ajde. Që unë e hypa qëtu në endë, bat. Unë e pojnë qëtu këtë dhe. A qëtu në e, jem ledin, vëlla. Qëtu jem ledin. Hate po rizikoj që tjetë qëtu, po këshyrim rasisht. Rasisht, mos po. Mos po. Ka jo në enemies. Atena. Ne, full car. Rysona! Me ka të pes nish jam spinin. Oh, shku nuk pas trunat a ton. Ate e kini edhe një lekini. Ti kanë tojt kapi. Për para kërë e në dule, nej. Ka bije. Helikopteri shpejt. Dikush dhe të meret me helikopteri. Ka mbyten për pak, ej. Ka ma le ma mu. Ka mbyten. Ajde, ajde. O, mete të kush helikopterin, se... Qyshka, ka le ma mu. Po të mbyten helikopteri. Shmujta se s'pas në kësi sol dhe që e njët. Qa e istu? Mbu shumër energi? Kuu, qa kështu shumë mirë. Deka lune! Bojë një dyti një energi, e ndryt në bushu. E ke helikopterin. Ja, qëtash kam ma vroj e ndryti një helikopterin. Aaaaaa! Ka dole gafi tash. Gafi me bo me uf pupim ton. A kihë për, më zgjuj bomba. Në lemër e ti njerën dhe t'lun. Tis njoni, edhe njohë dhe më kamet. Baca s'kijas kur gjo më mbusha. S'ka nevaj dhe. Aram. Që ka që shpejt më kam yta e? Po? Një plum. Një plume, unë e po të thamë se ta shenë bo këta matë fort. Një plume, unë e kishen duhet për më gjithë pashu. Vejve, shtatë, më brejtë, më shokë, o mërmejtë e si u ka përqy që të video. Mos saloni vebo, share, like, komente, la hadë pëjmë, bejon që tu. Youtubera, fajmë derit shumë që e këshyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjeshtë, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë e du me posa ju ka përqy që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shihem.